I që dërguar i special amerikan në Ballkan Gabriel Escobar nuk do të mbajë më detyrat që ka pasur në kuadër të rolit të tij si zëvendës ndihmës së sekretarit të shtetit. Këtë e ka konfirmuar për disa media kosovare vetë institucioni që drejton diplomacinë amerikane. Escobar ndodhej prej 3 vitesh në këtë rol dhe tashmë ai do të ketë një karrierë të gjatë në një detyrë tjetër, përfundon deklaratën Departamenti Amerikan.